qëmë në jungë, vora tre. Pa dhjetë, tre pa i qërek, diçka e tjilë, se ku si pare. Dhe gjoj më krisëm një zhurma e dinamitit. Edhe, më ngritë më në pandeja, va, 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 thashtë, në tërmetit e më gruat. Dole, dhe që koj, asë gjo, s'kishtë. Dole në gjitonët, formën një tjetën, ndodit e kujnë, ndodit e kujnë, ndodit e tjetë, asë njëri nuk. Nuk ishte ashtu. Marrë në projektoj, në gjitë në lajë qëllet, mos më hodhë njëri në qëllet, kontrolloj s'ki gjo. Dhe në gruja nuk ka gjo. Më thotë gruja mama, po, dit një lapë të mama se të gjitoni, aty ku janë hapur do robat. Kur erdhët këtu pa që ishte të dera? Kur dela aty, unë të shumë, gruja thotë, po ke që ka tas majorë. Pse me ndonë e që u kanë? Absolutisht nuk më shka me e të kënjëri, në mënyrë kategorike. Në ka që konflikt? Unë? Në dikë? Valla, dikush mund më këtë në i borgë, po unë jo njëri. Do e thënë në i borgë lekë, që unë ka punua kasap. Shumë, ku edhe. Mund t'i kemë dhënë e kilo e mishës, ka dhënë paratë. Në të jetoni të? Unë vetëm e grumë. Në ndonjë? Fëmijët i kam të shpëndarë. Unë vërëmë. Jo, e jetojnë këtu apo jashtë? Një djalë, dhe vajza jeton këtu. Një djalë e kam, dy djalë e kam jashtë. Në ndonjë që mund të lidhe për shkak fëmijëve? Jo, s'kam, i kam fëmijë të rehu. Qëfar ju ka pyetur policia? Kënë në pyetë i këshu, mos kënë në konflikt në gjithë, ashtë s'kam asë një. Në ndonjë që mund të kënë gatruar person? Do gjithë bërë makipë, mos mund të shprehet me heqë, se di.